Jemi rikthyer përsëri në studio të dashur miq, që ju e dini që në këtë kontenitor 3 orë zgjatë kontenitor jon që prej orës 7 deri në orën 10 ne mundohemi që në pjesën më të madhe të rasteve të sjellim pozitivitet, të sjellim energji të mirë, të sjellim një copës të ditës tuaj ta bëjmë sa më pozitive. Por aktualiteti her pas here është i hidhur dhe ne nuk mund të ti shmangemi aktualitetin. Do të ndalemi tek histori njerëzore në këtë çast, ajo është bërë personazh protagonist dhe ndoshta edhe në vëmendje të gjithë shqiptarëve për shkak të historisë së saj, por edhe për shkak të moshës së thyer që ka dhe vështirësisht në të cilën po gjendet në këto ditë. Sot kemi në intervist në Lizën, e cila na ka ardhur në program me të gjithë vështirësit në cilat ajo po haset në këto ditë. Nëna, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, pari. Faleminderit shumë që ke ardhur. Faleminderit për ju. Dhe në fakt do të flasim për të gjitha problemet me cilat ti po hasesh, po përpara se sa të ndalemi tek problemet e tua, unë dua të kuptoj si ka qenë jeta jote përpara se sa të vinte vendimi për tu, le të themi që ti duhet të largohesh nga shtëpia. Jeta jonë ka qenë shumë e vështirë, shumë e lodhshme, me mund, me gjerës, ta njëtën. Ku lindni ju nën? Ku e keni vendlindjen? Vendlindjen në Fushës, në Rrëshen. Në Rrëshen. Në Rrëshen. Nga mirë dita. Sa keni jetuar aty? Aty kam jetuar 22 vjetë. Pra rinin tuaj e keni kaluar në Rrëshen? Po, me një jam martuar në Rrëndvirës. Cilat ishin pasionet e rinisë? Çfarë bëje në rinin të? Po, ta njëtën kemi kalu kështu, që ishte rëzhimi i tillë. Punonit, po. Kooperativ, punoshim, koshim bim, shkemi, thoshim nanej, gjithmali për tjetu, për halit së buk, në atere. 25 vite më përpara ju vini në Tirana, po jo? Vishim, 25 vite vishim në Tirana, për një jetë më të mirë. Bashkë me bashkëshortin? Bashkë me bashkëshortin, bashkëshortin ka dhe kaj vite gjinës. Edhe me familjen, apo me familjen, me fëmijët. A ishte jetoj një 15 vjetë me paralizë, me problemet e veta. Mija punoshin një ashtë, bishin lek, ka, bom, shpijet e kujtum së vrahatum. Kur erdhët në Tiran, ku vendosët? Me njëherë në shpinë që... Me njëherë imi vendosë, kemi ne 20 mujë me qëra. Me qëra. Po. Me një kemi bje tokën, 18 milion, kemi bo shpijin. Pra toka në të cilën është sot ndërtuar shpia, ju e keni blerë para sa vitesh? 18 vjetë. 18 vjetë. 18 vjetë. Ndo shta dhe më shpejt, më bon. Ma heret. Ma heret, po. Ma heret e ble. 18 milion, me një këllu me bom shpijin, pak me bërgje, pak me punës i bashkët mija, ndruën në shkurën malë të qenë të ngreshi, në laj. Sa metra katëror keni blerë? Kemi blerë të 400 metra. 400 metra katëror. Patëm sil ujtë vetë, patëm blerë ujtë vetë, me një pronë shteti ujtë. Hoqë ta pronë vetë, drita e uje. Pra në një farë forme, po idhë një të hapat e para për një jetë të mirë. Në shumë hapat për jetë më të mirë. Më të mirë. Në atë kohë kur ju i morët këto 400 metra katëror, aty ka qenë një zonë, le themi, e pa popularizuar, e pa banuar. Pa banuar, ishin shumë pak, kishin bërë shumë pak shpija, aty kishin bërë shumë pak, kishin bërë shpija, kishin bërë njërëzit venë, gjithse kush më muhull, e kujtumë se ishte lërgë shenërës, nëse gjonë së në kapë. Po. Prishja për Tirana u zgjerua në këto 25 vite. Tirana u zgjerua, ka vene bosh bëllë. Po aty është bërë, ku di unë se si janë bërë. Qëfar në ndodhi pas taj? Kur u të rëndit, le themi, jeta juaj? Qëfar vendimi u morë dhe... Jeta juaj në të rëndit të është 2 vjetë si në erdhen letrat. Erdhen me rena, herë do merë një lek. Unë e dishme se s'marëm lek, se nuk ishte të më prishë 3 gotë shpaj mundë me më dhenë lek. Erdhi letra se do prishën, do apim lek, se është 90 milion për hyrje, e këmija nej. Sa do t'ju jepnin për hyrje? Unë kishëm 3 hyrje. 3 hyrje, po sa lek do ju jepnin për shdo hyrje? Soshin, fjallë të tyni, do jopim pare, jopim lek. Sa ishin këto pare nëse mundem? Njërëzit soshin, më së më thamë kërë gjopë, aty në mlajë, soshin do morim 90 milion për hyrje, sa shëfeme. Meni do jopim hyrjet, palatet, meni dulë në të ardhmen. Ma të ero mu shpejn, e ne, kjo dulë si, është me falë shpejn, e me dalvet jashtë, e në letrat dini, zhini shpejn me qëra. Por në letrat që ju ka dorëzuar shteti, qëfar thuet në to? Qëfar letre ju ka dërzuar shteti për prishin në shpinë? Një letre, sot, në më mëzoru shpinë. Pra, thjeshtë a lironi shpinë, po? Mëshme të me liru shpinë. Pra, të dilin nga shpia juaj? 5 ditë parë më kardë letre për medal, nësë dolim, prap. Me në 19 janar, ka në ardhë policia. Se nuk dollët? Nuk dollët, ka të shkojsh? Unë shkoj të hi bërsh. Ma në shiron, 300.000-400.000 shpinë me shiron, të to pas bo me vetë. Nuk dulim, e në policijë e forësat e polisë, zisë, kanë qësujë sa ma vlajit, sa ke porta,
djalin e madhe tërhoshin zvare. Kështu djalin e vogël futën në makinë me futën burg, se kështu është teti. Me futën burg me liru shprejnë me bënë si doj aj, e si desht boni. Për bënë boni si desht. More në qitin josht, kush e rritë të agojnë nga politikanët? Më në do robe makinat i moshëm i thujë një, ashtu, 4 doma zhumi kanë shku. A jo vetëm shpia, po dhe të gjithë gjërat që ishën brana në shtëpi janë shkatruar? Kur ka vot puna, unë një i gjes me kafi ja kam marrë vajzës. Një i gjes me kafi nuk mund i gjithë akun. Pra latë dhe sende personale aty brenda? As sende personale, as i loqës me në mua. Për qëfar ju erdi më shumë keqë latë brenda në shtëpi? Na, ma kesh në erdi, i herë ishte muni i madhë, ishte gjerë sa madhë, ishte shpeja. Gjithi jeta juaj? Jeta juaj ishte shpeja. O kishte një send, një produkt, një... Ishin me një, ishte mini bar, ishin mobiljeritet, normal ishin tona, të televizorët, dy, kam gjithë në provojtë. Edhe robat e trupit i latë brënda, apo jo? Vesh, kemi marrë shakmi pas vesh. Kam marrë 3 fotografijit burit tem, si i kam shqit, si jasom kudo, e jam këtu, me bëllë hapë, tjetër një gjo marrë se kemi. Shakan qitë shteti, shakan ngellë, në ato kanë ngellë, janë mive në mshirë të patit, se janë një dhomë, pa dyrë, pa përgjere. Janë grumë, si kam po, ma. Kush nga politikanët ju ka takuar? Ka politikanët, asë një. Asë një s'ka ditë se ku imi, asë e hëmë, asë e sëmë, asë e pëjmë, asë e s'pëjmë. Pa nuk patët një takim me Zotin Rama? Me Zotin Rama, po, më takim, po, kështë pëja si me thanë, si me ardhë, me thanë se ku i, a ke me harë, a ke me pëjë. A i, normal që në këshim për shpëjët, për më në thanë lekë, se në ishim shpëjë, ishim të përsmari vetë. Nuk këshim nevoj me në thanë një më kush, po të në lidhën shpëjët tona. Të është në i kërkëm shpëjët, i kërkëm një me në thanë shpëjët, me në thanë njëmën, me 100.000 lekë. Nuk ju është dënë asë një ndim dheri tani? Asë një loj njëmë. Pra vetëm ju keni dalë nga shpëja dhe nuk keni marë asë një loj kompensimi, asë për një shpime që rafë? Si hikë të primalit. Si baktia si hikë e mermalë. Shonë këmi hikë. Nuk ko asë me gjithë shteti shpëji, asë gjithë. Ku po jeton tani? Sabun robët në makinë, të thënë, do së rehëm. Mëra pa meni, së në së rehëk u shasë gjithë. Ku po jeton tani? Unë këmë marrë një dhomë me janeks. Po jam shumë me shqetsume, sa s'kam robët e minja. Asë kam gjanët që duhet me i pas në shpëji. Unë e me pas rakijin, unë i gotë rakijit të kam në shpëji. Me mend se i kam, po menja ishte dhe përdalë. Bikun bjen njën i sësosh. Si është jeta jote tani në na? Tesa ime është se ju ka zhënët e vetë aty, po unë zhënët mija nuk kam. Nuk kam pas nevoj me metë me zhënët huja, që mi kanë bëhë mija. Reja madhëm ka një 12 muaj në shtrumet, që ka zënë të diga online-it, që ka përpres me heke në shpjen, në gjokës në shpjen. Gjallin e vogli e kanë qekë zvar elektromatori, si lëshonë në ato u lajve, si s'përkat u lajt. Në kam nëtë në ngreshi, atëherë bile, se kam disë, atë dy se kam disë, se më t'kinë gjë alman në Shqipëri. Pra pushon, punon, bon shpëjet, për jetë më të me. Kush për pagon tani shpi në cilën ti gjëndesh? Vetë. Pak në një mëjnë djemë dhe, me honë më një dizë si me honë. Pra për pagon vetë? Dizë si me honë, se me 100.000 lekë unë... Po qëfar e ju është premtuar nga shteti? Shtë vetë një mëjnë asë një gjënë. E në masa do mori shpej, sa të socialit kur të ashtu. Unë socialit të nuk e du. Pse? Du shpejnë teme. Du me urnu vetë. A jalon e djallë, jalon e vajtë, a jalon e të du të di, jo. Ma jep sëd e ma mërë nesër. Këj pa besa. Të pa besen, se... Mësa, vetëm rrugën kë shpejnë, tash janë fut 2 metrat dhe kanë bënë gropën e që omnere. Shpeja juaj është shëmbur totalisht? A shëmë, totalisht, me 22 ka marrë funë. Po toka vazhdojnë të jetë në pronsinë tuaj? Asë ka toka, asë ka në pronsinë, se futën i nëllë ditën e futën natën. Asë një zhonë s'kemi. Asë një zhonë të më shpyrti s'kemi. A jeni, është afruar në një avokat, në dikush për t'ju mbrojtur? Në është mi futë i avokat, këmi futë i avokat, këmi shu letët në gjyshë, po sa vë në gjyshë, ku anana? Desë në rrugë ma dhe unë, me 3-4 shpeji, me 12 dhoma, me 6 banje. Kjo një skandal. Qëfar letra është këtë ty në në? Qëfar letra është këtë marrë me vetë? A janë vendimet? Janë të të shpejës, si projektet e shpejës si kanë qanë. E kjo është të drejtu e Ramës një herë. Qëfar është ajo? Një letër? Një letër të drejtu e Ramës. Në të është ledzoj e vetë, në është po ledzoj unë. Jo, mund të ledzoj është ti. Êshtë një letër që ja ke shkruar ti, kërë ministrit? Po, po. Ta dëgjoj? Nuk mund të ledzoj është shpejton. I letër drejtuar Zotit Edi Rama. Përshëndetje, unë jam në analizë
dhe jam rrugëve. Nga data 19 janar, si me prishën shpinë. Dhe më thoni, dini se do të tokova ty, me ndova se zgjedhjen. Problemin e shembjes, edhe pse s'munda të shpjegoj tamam, e di se ti me drejt të Zotit ke vendos që të gjithë banorët morin atë që ju të konë. Por bashkia nuk po zbaton atë që ke shkruar ti. Në vekeme. Nën, në shofë që ju jeni e prekur, nën, sepse normalisht ju prek të drejt për drejt. Mos dëshironi që ta lexoj Ariola? Po, ta lexoj Ariola, se e shofë që ju prekët, nën. E na prekët edhe ne që kur e nisët. Ma se kjesh në rukë ma dhe ashtë bukur e përshkirë. Do ta lexoj pa tjetër. Letër drejtuar Zotit Edi Rama, përshëndetje, unë jam nën Liza dhe jam rrugëve nga data 19 janar si më prishën shpinë me dhunë. Ditën që të takova ty, mendova se zgjidha problemin e shtëpisë, edhe pse s'munda ta shpjegoj tamam, e di se ti me të drejtë Zotit ke vendosur që të gjithë banorët të marrin atë që ju takon. Por bashkia nuk po zbaton ato që ke shkruar ti në VKM numër 533 datë 29/9/2021. Ti vetë ke shkruar në vendim se do të marrë 100% të metrave si ka, që kam. Dhe për këtë të kërkova unë, kam 437 metra ndërtim dhe Rion Veliaj më thotë se në të ardhmen do të marrë 356 metra. Jam e bindur që të kanë keq informuar, por nën Liza po të shkruan publikisht sot dhe po të bëj publike metrat reale me shkresa, pasi bashkia dhe ata që më prishën shtëpin time nuk e bënin dot këto. Dokumenta vërtetojnë se kam të drejt, nëse ka të drejt në analiza apo Erion Veliaj. Dhe po të bëj një lutje për herë të fundit, edhe pse shtëpin më prishën, kontratën konkrete se ku do e marrë shtëpin dhe ku se si do ta marrë, nuk ma bërje askush, edhe pse në pronën time po ndërton kompania Pepa Group SHPK. Faleminderit për gjithë shka, por sot po të bëj një lutje publike, si në najote, jo si në Liza. Mos ma lë Erion Veliajnë të më bëj presion dhe të më nxjerri njerëzit, më shtynë si që më bëri dje. Drita Arapi, nënaj ati djali dhe asaj vajzës që punoj në bashkinë e Tiranës me urdhër të Erion Veliajt. Par Zotin e matë, po të lutet nana, ma hiq qafe Erion Veliajnë e të vdes rrugve mos të vdes duke u shtyr nga njerëzit e Erion Veliajt as nga policia bashkjake si më shtyrdi djali i kësaj dhe këtë ka për ta paguar edhe Erion Veliajt, thot ndër të tjera nën Liza. Nëna, me sa kuptoj, këtu ke shënuar që ke patur 437 metra, ndërkot kanë thënë që do të marrësh 356 metra. Apo jo, kompensimi do të jetë i tillë për 356 metra. Të shdo një shpjegim në lidhje me këtë gjë? Po duhet se do të marrë është 430 metra. Po të është thënë që... Kushta ka thënë që do të marrësh 356 metra? Erion Velia. Në shkresat që të ka sjellë. Në shkresat që kanë sjellë, që i kanë matë vetë, kanë matë shepit vetë. A ke pyetur sepse ti kanë hequr këto... 100 metra gati. Nuk i kanë matë të manë. Nuk i kanë matë të manë. Nuk i kanë matë se imi dy matë për katoa. Nuk i kanë matë, pra është bërë gabi matja dhe... Gabim matja. Po ku do të jetë kjo tokë që ju do të meni si shpëllim? Na e dumë që të dukim pa shpinë. Dumë në fund rrugës 5 maj, aty ku këmi qenë, dumë prapë shpijat aty. Pra ju doni të rindër toni shtëpituaja, po pak më tutje? 50 metra mani, 50 mani, 100 metra këni, 100 metra nej, po unë e dukë të që dukim pa. Na të zonë? Unë e tanë zilogje. I dumë aty ku këmi pas. Aty planifikohet të ndërtohet? Aty planifikohet të ndërtohet për shqitje. Për bashkijin, se ato janë bëha në palatet, ne ka 4, janë bëha palatet shumë, po në thënë se këmi fot njërëzit mrenë, s'kanë fot kanë mrenë, kanë vunë, ka i lulli për shdo pëngjere, si mi vunë bërreza. Nën, si unë djetë në momentin që ajo zonja, a priori, se unë nuk i kam këtë si informacione, i kemi të vakta, po i kemi të vakta si informacione, dhe kështu që nuk do doja ti bia në qafa së kujtë. Si unë djetë në momentin që a priori kjo zonjë ju... Unë njeva ashkesh Po ditë ishëm pregatit, nuk do shkote që është letë, na jo. Sa këpërëak jam. Unë djetë e fyër? Po, dërmanë se unë i va fyër, se unë nuk se kam lënë, nuk kam shokan, as kam rejkan. As i kam evakuin qofë. Ne im duka me bashkini, me shtetje, si ne ka shumë shpijet. Po, më shdu se kërkon të një drejtë tonën. Kërkove drejtën tonën, unë nuk vim me të nalu drejtën tonën. As ishëm të kërku as shpija saj, as ishëm të kërku buka saj.
Çfarë ndodhi në protestë? Sepse u diskutua shumë, madje edhe dje ne kemi diskutuar në program. Çfarë ndodhi në protestë? Unë punë në shtëpisë, e ne më fol për gjëra të tjera, për ushqimet e për naftën e për tona. Sigur janë thënë se jo, jo me lë elevatrishë, me lë mbështoft, jo me hes me makina, jo me hes, jo nafta ka shku as 30 sko, një kilovoj ka shku 4000 lekë, një pagurë kos ka shku 1300 lekë. Me mbar me mbjet kush. Ishem vetëm, me mbar par kush, me mbjet befasisht, do ishte habit. Se si do hoshem buk. As mbot me har, as mbot me pi, as mbot, as një loj gjoje. Unë kam pas shpejin, e kam pas të borë, e kam pas lulli, e kam pas për bukur i toke. Nuk kam pas të vuj me shku me him, me shira, me la shira, me drita, uj. Drita ujë shiroj. Nuk do të largohesh nga ajo zonë. Pse nuk do të largohesh nga lagja 5 maj? Na nuk do të largohen asnjë, luftojmë për mos më largue. Pse? Pse se kemi qenë lagje e mirë, kemi qenë banor të mirë, nuk kemi pas frikë njëri tjetrin, ishim për mortë, ishim për dorëzim, ishim për hallë, për gjitha. Për gjitha zonat ishim tamam normal, si më qenë në fshatin ton. Çfarë ndodhi në protestë? Ti morë mikrofonin për të folur? Morë mikrofonin për të folur. Fillova kjo shpreh, ne më folni për ushqimet e për naftën për këto. Nuk kemi erdhur për shpreh tonë, a për politik, un kam politik. Kush të tha kështu? Kjo gruaja si është? Kjo zonja që po shohim në ekran. Kjo zonja që po del në ekran? Okej. Okay. Unë s'kam pa momenti apo jo? Nuk kam pa kur. Kso robi? Kso robi vite një shesme. Okay. Një kokë shesme vite të të kapte mi plak. 78 vjeçë, do ishte i turp për ta, do të ishte turp për fëmijët e saj. Ja, shohim dhe momentin. Do të ishte i turp për fëmijët e saj, si e kanë lënë mushtin. Do të thosh, jam të dalon, po do dal për drejtën time, e fëmijëve mi. Nuk po dal me shtykan, nuk po dal me marr hisën gujë. Çfarë po thoshte në këtë moment? Jo, thotë ti ke dal për politik, nuk kemi për shpejtën tonë, ti kështu ishte të ushtys se ishe me pak prekaditën, thosh. Nuk e mora me mend, nuk e imagjinoj se si më ndodhi. Ku e mora vesh që kjo zonjë ishte kishte fëmijë punoi se bashkisë? Si... Dulin gjonat, nëse ishin të tërë gazetarët, ishin Donika. Dhe kjo zonjë punon në bashkinë e Tiranës? Kjo nuk di se ku punon. Djali e vajza punon në bashki. Okej. Kjo është ty. Kjo ka har lek për marr më kap me mua. Ne kam sigurt se ka har lek. Pati reagim nga njerëzit që ishin pjesë të protestës? Unë njerëzit që kishin ato të lagjes time ishin bukur larg. E kanë marrë vesh të mrapa, masi në dhe kjo gjëa. Me një kanë marrë vesh të gazetarët e këto, e kanë zbulu. Kjo ka mundësi që ta lidhje me bashkinë e Tiranës. Kjo ka mundësi që jetë nga zona Veriut, si mas emnit. Nuk ka rëndësi zonja është nga jugu, është nga Veriut. Ne gjykojmë si publik gjestin që një a priori se çfarë ishi duke bërë ju zonjë. Më lejoni t'ju them diçka, a priori se çfarë ishi duke bërë ju zonjë. Keni një moshë të caktuar që jeni dhe përfaqësoni nënat dhe gjyshet tona. Po, trajtimi ishte dhe nuk e di edhe sikur të ishit kryetaria e Partisë Demokratike për moshën që keni, nuk duhet ishit trajtuar kështu. Kështu që un absolutisht un Ariola dhe gjithë stafi ishim të indinjuar kur i pam këto pamje. Kështu që për këtë aspekt të rini të qetë, nuk keni dalë për të bërë politik, po edhe sikur të kishit dalë për të bërë politik, kështu nuk duhet ishit trajtuar. Un nuk kam dalë për politik, as nuk kemi na jug veri, un nuk urrej asnjëri. Absolutisht, as ne nuk duam të bëjmë dallim. Ne kemi marrëdhënie me jug, me veri, pjesa, martesa, dasma. Nuk kam se jo kjo lloj feje, jo lloj feje janë një zot i kapal të ton. Kjo feje janë si puna partive, jo njëri një tjetër nej. Nuk urrej asnjëri. Çfarë prisni tani të çfarë prisni nën të ndodh? Çdo njeri ka jetën e vet. Në çfarë prisni të ndodh tani me çështjen tuaj, me tokën tuaj, me shtëpinë tuaj? Un pres që të marrë gjë vëa prej bashkisë. Njopi drejtën e shtëpisë, marr shtëpinë. Aty ku ishim, jo sociale prap. Duhet më tash sa kam pas, e mati e presion të në letrë. Duhet në garajin e makinës, si jam kërku, duhet në garajin për makinat. Kam pas të borë e lullje, me parë në verë, të mi pa po, do kishë habit. Një plakë që mërshëm me to. Nëna, nëse do bëje një thirje, ku do t'i bëje një thirje tani? Ku do dohet t'i drejtoheshe në këto qasta? Thirje do i bëje kryetarit bashkisë. Pra, zotit Erjon Velia. Erjon Velia, e në kryeministrit, si kryeministrit ma hek i shafet Erjon Velia, mos më qesi njerëz në rrugë, mos më qesi njerëz me frikë, se nuk i kam bërë shkuj, as jam gjak, as kam të nukan kur, as ke kam le, as ku jam mërtu, kur. Si kam rëmë shafë as njeri ju. I kërkuj Erjon Velis, mos më qesi kanë,
rrugë. A ke fjallën për zonjën? Që unë protestë se do del prap. Kitë zonjën, unë do denoncoj, do hildë gjysh. Ta denoncosh, po si, po pse mendojnë që ka lidhje me bashkinë e Tiranës? Kjo ka djale bojzë në bashki. E ne vetë merë se kalzonë po a mjesës jashtë. Ti mendojnë që është e dërguar e bashkisë? E ne kjo dhe bashkia dhe ka shu për të prish. Ato ishin njerë shumë, për na e vunë me në vunë. Ishin bukush si njerë shumë, në kjo është kjo futë në turpë në njerëze. Unë du të që me lirë... Qëfar firë i ke për Erion Veliaj? Unë protestë dhe delë ditë për ditë. Kur të ketë të protestë? Sa e të ketë protestë dhe delë, nuk në dënalim. Do kërkëj, drejtë në teme, drejtë në e fjallë, nuk në më apresi, asë Velia, asë nja. Pasë ajo. Dë një ka rapin, nuk në më apresi të drejtë në e fjallë, s'kam drejtë në e fjallë. Nuk kam drejtë mi shku kujke shpeja, me ta nuk në pronë në vetë, po për qeter të kam drejtë në e fjallë. E shenra, këto zyrit janë për gjithë poplin. Parlamenti, kryministria, Sheshi Skëndëbri janë për tënë poplin. Nuk ashtë, asë për të Dënika Arapin, asë për Erion Belin, janë për gjithë poplin. Popli Shqipëar ka punu të njëtën të përshitë venë. Bosë kujtu e jo si jam e vetme, kam gjirmë, kam vajza, kam një i pamesa, nuk ka për të një të gjithë herë djaljesore asë një më pushtetë. Do merën, po nuk kam desh në më marrë me ta tash për tash. Ligjerisht pa tjetën që keni të gjithë të drejtën e Zotin të mereni. Unë dojnë një këtë me ligjë. Dhe kështu duhet bërë, me ligjë, zonë. Nëse ndjeni e shkelur, pa dyshim që ligjë isha i që duhet një bërë. Djali ma morën në burg. Me 22 shkurt. I mojtën 3 dit. Morën djalin tem, Mirash Markun, Ded Markun, Nu Markun, Loreta Nikollin, Zhin Nikollin, si e din gjithë. Në në dy fmive, minë një i vjetje gjysë, të anë i skandali madhë si i bëhet shteti shqiptarë. Thonë për Ukrahinë, për Ukrahina ashtë të kona. Para se të prishe i shpia... Ate të iroa Rusi, të unë të iroa të një një qëtër. Para se të prishe i shpia, me kë jetoje në në Liza? Ishëm djemë, të vinshë një një qëtër, shkoshin e punoshin e që, se doshin për me nëresh prapë për ma shumë. Se kishëm pak pas sabatu për kena këtu. U ditë e se sa punë ka këtu, sa ashtu. Pra jetonit me bashortin dheri sa e kishit afer, dhe më pas me fëmijët vinin dhe ikin. Vishin e hikshin. Herë nusët, herë fëmijët, herë këtu. E kishin bunë prendë me sabatune për jashtë, me regulune, marë më kështu i këtu. Nën, unë shpresoj shumë që vera tjetër t'ju gjej me lule, për sëri në bachën tuaj, t'ju gjej me sa më shumë lumëturi, se e kuptoj shumë mirë Na keni treguar edhe me dalje tuaja dhe me prezencën tuaj që jeni një nën shumë e forte dhe përfaqësoni në një farëforme të gjithë zërat që nuk e kanë këtë fuqi. Shumë faleminderit nga ana ime. Faleminderit për jush. Unë shkoj e shof kë e rafti si e kam gjithë aty. Nuk shof robët e vdekës si kam bërë për vdekë, jam shumë e prekun. Që nuk kam robët e minja, si më duhe mu. Pra, këta i kërkuj Erion Velis, këta kërkuj për Edi Rams. Nuk keni pat mundësi të merë një robat që i keni të saktuar vetës? Robat që i kam të saktuar vetës, të shpesë më vjeti i kam blirë të kemë aty, si i blirë atë anë a jonë, e nuk më kanë nënë me i marë. Në atës më nënë me i marë. Se aty e në shusë, me pacjenë shpia ime me kriminella, me droga, me arma, jo se s'kishte asë një që më nënë vetëm robat. Pra kanë më sëmur, si të ashtë në shpia, nuk të kanë lejuar? Ma vlajit. Dikush më vlejt, dikush shtu një këdera, mu më të është në zvarëm qëtër këra, të nësi anaboni, terori, papam. Si nuk e se dhe se kam ditë, se jesë mu përbëllë me bashkinë e me shtetinë se kam menuar. Po më dulë qëtëra mazi, par natë. Mu përbëllë me një nënë, që ka 2.000 në bashkinë, turpi i bocash. E në bashkinë të asoj, si e lënë, Mu përbal me mund. Nën edhe njërë shumë faleminderit që ishit këtu me në. Ne donim të dëgjonim këndë vështrimin të nëna, sepse këtë kemi parë vazhdimi shikedale dhe publikisht për të mbrojtur në fund të fundit atë që ti e mendon dhe shesi të drejtën të nda. Gana tjetër të gjitha ta që kanë një këndë vështrim ndryshe në lidhje me këtë situatë, pa tjetër ne jemi të hapur gjithmonë edhe si televizion, po edhe kjo emision konkretisht për të ardhur dhe për të thënë ndoshta opinionin e tyre dhe mendimin e tyre në lidhje me këtë situatë. Në Liza, falenderojmë shumë që ishe me ne. Shumë faleminderit. Shumë në ju, faleminderit për jush, e për i medjeve, për i gjitha medjeve. Urojmë që të marrim një zgjidhje sa më shpejt, halli ytë.
Të dashur miq, e dim që është një tematikë fort, shpresoj që dhe ju të keni qëndruar me ne duke dëgjuar nënën dhe problematikat e saj, sepse në një farë forme na prek dhe jemi prezent të gjithë në këtë lloj tematike.